E pra miq të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqëroheni me ne, do të shoqërohemi së bashku kështu deri në orën 13, ndërka që ishte ky bloku publicitar që na shoqëroi, ndërka që në minutat në vim, do të fokusohemi të rubrika e radhës që ka të bëj me tëftuarën për ditën e sotme. Tema cilën do të diskutojmë, pra zakonisht është një temë shumë e bukur, do të flasim për arsimin. Është një thënie e vjetër që thuhet se nëse dëshironi të luftoni një popull, shkatrueni atij arsimin. Dhe një thënie tjetër nga Naim Frashëri, vetëm dritë e diturisë përpara do të na shpjerë. Ndërka që ndërlidha këto të dy thënie, për faktin që e theksoj edhe një herë të flasim për arsimin, do të flasim për çështje që kanë të bëjnë me zhvillimin e arsimit, të dim që jemi në fillimin e vitit të ri akademik, pra vitit të ri shkollor, edhe një herë urojmë që të gjithë mësimdhënësve, nxënësve, arsimdhënësve dhe të tjerëve që urojmë një vit të mbarë shkollor. Sot do të flasim edhe për shkollën fillore Liria, për historikun e kësaj shkolle, dim që është një shkollë shumë e vjetër e qytetit të Tetovës, do të flasim për projektet e realizuara atje dhe për të rejat apurisit e fundit. Kush më mirë se sa numri një i kësaj shkolle mund të na elaborojë këto çështje, kështu që është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe që sot në emisionin e pasmëngjesit të kemi drejtoreshën e shkollës fillore Liria në Tetovë, Shpresa Isenin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën që më keni bërë në këtë emision kaq të bukur dhe të shikuar në rajonin e Tetovës. Në fakt është privilegj që ju kemi këtu, është kënaqësi që ju kemi këtu për të diskutuar për çështjet që kanë të bëjnë me arsimin e mbi gjitha me shkollën Liria. Faleminderit. Do të hym në edhe në veprimtarinë tuaj më pastaj në gjatë emisionit, gjatë rrjedhjes së emisionit, por fillimisht do na interesonte domethënë si është udhëhiqet një institucion nga ana e një femre. Të udhëheqish është pika kryesore e menaxhimit të një institucioni. Institucioni shkolla është një familje e gjerë. Të udhëheq një femër është me të vërtet një punë me obligim shumë të madh dhe përgjegjësi morale dhe profesionale. Mirë po, njeriu kur ka dëshirë, ka vullnet dhe mbi të gjitha vizion, shumë më lehtë do ta kryej edhe misionin e vet. Është mbi gjitha besoj një mision i shenjtë të arsimi është, pasi edhe unë jam pjesë e arsimit, jam përndryshe profesoresh e gjuhës dhe letërsisë shqiptare në këtë shkollë, dhe është kënaqësi e veçantë të punosh me nxënësit, të cilët janë të padjallëzuar, të cilët presin nga ne, t'ju japim atë edukatë, t'ju japim gjën më të shtrenjtë dhe më të çmuar, pra diturinë. Për mua është me të vërtet një kënaqësi e madhe, edhe pse është obligim jashtëzakonisht i madh, mirë po, mbi të gjitha është ajo dëshira dhe vizioni im që kam për të ardhmen dhe për përparimin e arsimit në qytetin tonë. Pa, do të e pak drejtoresht në ndalemi tek historiku i shkollës Liria. Ju gjithashtu në keni siguruar edhe disa fotografi që dhe shojmë pasaj. Në flisë një pak që kur daton kjo shkollë dhe për historiku në përgjithësit saj. Po mund të them se është shkolla më e vjetër në rajonin e Tetovës. Nga mbarimi i luftës së dytë botërore, arsimi shqip ka pas një satisfakcion, mund të them, dhe ka dominuar analfabetizmi. Kështu që janë marrë masa të mëdhaja nga Republika e Shqipërisë së atëhershme dhe kanë dërguar numër të konsiderueshëm mësimdhënësish që të përhapin dritën e diturisë, që të përhapin alfabetizmin, pikrisht në rajonet tona ku ka dominuar sistemi i atëhershëm. Shkolla shqipe, shkolla Liria, si shkollë fillore Liria, ka filluar ende pa u ndërtuar ndërtesa që ekziston edhe sot e kësaj dite, do thotë vitet 45-49. Mirë po, nxënësit kanë mësuar në për objektet fetare, mektepet, medreset, e kështu me radhë. Ndërsa, iniciativa dhe dëshira e madhe e arsimdashësve kanë marë iniciativë që të ndërtojnë një ndërtes dhe me duart e tyre, populli ka filluar dhe ka bërë ndërtimin e kësaj ndërtese, që është dikund vitet 50, ndërtohet dhe aty kanë ligjeruar mësues nga Shqipëria, që të përhapin shkollën, ka pasur edhe kurse, po ashtu shkolla Liria ka qenë edhe si, ka funksionuar edhe si normale në atë periudhë kohore. Kjo shkollë me ndërtimin e ndërtesës ka kaluar në përfaza të ndryshme,
të mund të them të analizave të ndryshme, pse hapet, si si hapet, mirë po dëshira, vullneti për të hapur arsimin dhe të edukosh, të arsimosh femrat dhe meshkujt në atë kohë, ka qenë një tabu tem, mirë po të gjithë ja kanë arritur qëllimit. Kështu që vitet 50 deri vitet 60 fillon dhe pranohet edhe nga ministria e atëhershme, qeveria e atëhershme që ka qenë dhe funksionon si shkollë shqipe. Ka pasur 1086 nxënës, do thot 596 kanë qenë femra, 676 kanë qenë meshkuj. Të gjithë kanë dhënë kontributin e tyre maksimalisht për të edukuar dhe për të shprehur të gjuhën amtare dhe për të përparuar popullin, pasi e kemi ditur se ka dominuar analfabetizmi. Që të eliminohet kjo, është të dashur që të ketë shkollë. Pa, drejtëresh, më duhet t'ju komplimentoj dhe përgëzoj, sepse edhe në mënyrën se si flisni, do me thonë, për shkollën, për arsimin shqip mbi gjitha, është një mënyrë vërtet me një entuziazëm, me një ambicie dhe me një dashuri shumë të madhe për arsimin. Kështu që na gëzon shumë ky fakt, kur shohim, do me thonë, personalitetet të tilla, e mbi gjitha t'i kemi në emisionin tonë. Është knaci, vërtet, besoj. Ju faleminderit. Arsimi më flen në shpirt, edhe pse rrjedh nga një familje arsimdashse, duke filluar nga gjyshim, që ka qenë një ndër arsimtarët e parë në Trevën e Tetovës, pastaj jati im po ashtu, ka qenë arsimtar, ka qenë drejtor, udhëheqës 16 vite me radhë, xhaxhai im e kështu me radhë. Gjithmonë kam jetuar në atë frymë dhe jam frymëzuar që duhet punuar për arsimin, për popullin dhe për gjeneratat e reja. Kjo është edhe më e bukur që mund të ta dëgjojmë. Ndërkësh ne do doja pak të ndalemi tek fotografitë, të cilët edhe na keni siguruar për sot. Do thënë edhe do donim ti komentonim, domethënë bashkërisht, është kjo fotografia. Ajo është hapja e shkollës së parë shqipe, do thotë viti 59-60. Faktikisht kur me dokumentacion është verifikuar edhe nga ministria e atëhershme, do thotë dhe është dhënë leja për të funksionuar si shkollë filore. Pasi në këtë shkollë, thash, kanë ndjekur edhe kursist, ka qenë edhe si shkollë normale, e pastaj shkolla normale transferohet në Shkup dhe shkolla Liria ka filluar të funksionoj si shkollë filore me 23 paralele. Po, më thënë shifet edhe këtu një fotografi është pak, do më thënë e vjetër, është me ngjyra bardhezi. Këto i kam nxjerrur nga arkivi i shkollës, pasi janë me vlera shumë të mëdhaja dhe gjithmonë i kujtojmë pishtarët e arsimit që kanë dhënë kontributin e tyre për të arsimuar gjeneratat e reja dhe ne jemi si pasues të tyre që kemi vazhduar rrugën e tyre. Këtu shifet numri i nxënësve dhe mësuesen Elena e kemi që ka qenë një ndër arsim mësueset e para të pasaj periude të pas luftës dytë botërore, themi vite 60, që ka dhënë kontribut për të edukuar gjeneratat e reja. Edhe këtu njëjtë kemi një fotografi tjetër? Po, njëjtë, edhe ajo është fotografi e vjetër, viteve 49-50, aty dikund. Po. Kalojmë më tutje. Këtu kemi një fotografi pak më të vogël. Edhe njëjtë, edhe këto janë, do thotë, kujtime që në rikujtojnë dhe duhet të ruhen pasi janë me vlera shumë të çmuara. Gjatë periudhës kohore, gjatë kalimit të kohës, arsimi e dim, po edhe në shkollën tonë, kanë pësuar ndryshime në sistemin arsimor, edukativ arsimor, dhe kemi tash kuadër, këtu e kemi kuadrin që janë pensionuar derisa kam qenë unë, këtu si u theqëse. Edhe këtu kemi edhe një fotografi tjetër ku është vetëm shkolla. E, aty dëshmonë se shkolla ende është e njëta. Pa, njëti objekt. I njëti objekt që nga fillimi, vetëm që janë bërë riparime infrastrukturore. Të dukshme, pa, që edhe vërehen. Këtu kemi edhe dy fotografi tjera. Aty i kemi normalistët e parë që kanë qenë vitet 50-59. Pa. Janë dy fotografi në fakt, të shohim edhe fotografi në radhës, besoj që edhe këtë kamera do e fokusoj.
Po, do më thënë janë këto nxënësit e shkollës Liria, ndër vite, ishte edhe një fotografi ku e kemi shkollën, do më thënë me të njëtin objekt, por me ndryshimet. Do të pak të ndalim tash theksin e bisedet, të la vendosim të çështja e menaxhimit, përmendet pak më herët çështjen e menaxhimit. Si funksionon, do më thënë, shkolla juaj, si e menaxhoni, në fakt, procesin edukativ arsimor? Ju thash, menaxhimi është... Menaxhimi i shkollës, ku shkolla është si një familje e hapur, nuk mund të funksionoj, po që se nuk kemi ekipin menaxhues. E ku aty është eutheci dhe të gjitha instancat tjera, do thot kemi punëtorët profesional, kemi inkuadrimin e prinderve, kemi kolektivin që janë përkrahja e madhe për të pasur sukses si udhëheqës dhe si menaxhues. Mbi të gjitha do të theksoj se për të funksionuar një institucion duhet bashkëpunim, duhet mirë kuptim nga të gjitha anët dhe nga të gjitha palët, duke filluar nga udhëheqësia, që është menaxhuesi, punëtorët profesional, kolektivi dhe dihet prinderit. Po, do me thënë është një bashkëpunim në mes të këture dy, në fakt, dy, disa faktorve cilët besoj që rezultojnë me sukses. Sigurisht. Tani do të pak ndalem të çështja e numrit të nxënësve. Në qëfar fond statistikat janë, jeni të knaqur me numrin e nxënësve që janë të regjistruar? Jemi të knaqur. Them, edhe pse e dim që migrimi e ka bërë të veten, në qytetin tonë migrojnë nga qytetet të ndryshme, po ka edhe migrime edhe në shtetet e ndryshme, evropiane, mirë po përsëri shkolla Liria e ka atë renomen. Ende ekziston dhe dëshira e madhe e prindërve dhe e fëmijëve që të regjistrojnë në këtë shkollë qendrore. Dhe mund të them se nuk kemi rënje të numrit të nxënësve. Gjithmonë jemi në atë aqë sa në e lejon ligji. Po, dhe më thënë, ka mire dhe vendin dhe lokacioni, ku ndodhet është pikrisht në qendër të qytetit, dhe besoj që është edhe një ndimes shumë e madhe edhe për të regjistruar. Sigurisht. Për të pasur ma afër qendrës. Sigurisht. Do thotë shkolla, për skaj të gjitha atyre që është shkollë më e vjetër dhe infrastruktura është ajo që është për momentin, mirë po, unë do të kisha thënë që nuk vlerësohet pamja jashtme, po shifet kualiteti brëndia dhe cilësia. Ajo, mbi gjitha. Ndërkaj që, cilët janë sfidat me cilët të përbalen i gjithë ditë? Gjdo puni ka sfidat e veta. Sfidat e veta dhe përbaljet e veta. Ne punojmë me fëmijë të moshave të ndryshme. Dhe për gjdo ditë përbalemi me probleme nga natyrat të ndryshme. Do thotë, fillon cikli nga mosha 6 vjeçare dhe përfundon deri në moshën 14 vjeçare. Duke pasur parasysh këtë periudhë të moshës, mund të themi se gjejmë atë mirëkuptimin, pasi në shkollën tonë funksionon ai trekëndësh, do ta theksoj prind nxënës dhe mësues. Do thotë gjithmonë jemi në bashkëpunim me prindërit, kemi përkrahjen e tyre, na japin maksimalisht, po kanë edhe përkrahjen tonë si institucion, si mësimdhënës dhe si udhëheqësi. Po, do të pak të ndalem të çështja e projekteve, drejtore, është mos arëm të mos e theksojmë, dhe më thonë, që janë projekte që i keni ndërmarë në shkollë? Në shkollën tonë, me kalimin e kohës duke filluar që më herët, do të ka pësuar arsimi ndryshime rënjësore, është bërë integrimi i mësimit, do të që të afrohemi me standardet europiane, pasi qëllimi i vendit tonë është që të inkuadrohemi në bashkimin e Evropian, e që ta bëjmë këtë, ne jemi të detyruar të afrohemi me standardet evropiane. Mësimet, mendoj, procesi edukativ arsimor vion si pas standardeve me mësim të integruar. Do të theksoj edhe këtë se në shkollën tonë mësimi zhvillohet në dy gjuhë. Edhe atë kemi në gjuhën Shqipe, që janë numri më i madh i nxënësve dhe ajo në gjuhën maqedonase. Mirë po, me anë të projekteve ndëretnike dhe projekteve të ndryshme që janë nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, ne kemi arritur që të kemi raporte edhe më të shëndosha në bashkëpunim
me mësimdhënësit shqiptar dhe maqedonës. Projektet janë nga më të ndryshmet, duke filluar projektin e Nansenit, që është një projekt norvegjes, që funksionon në shkollën tonë afër 3 vite, dhe mësimi zhvillohet si pas regulave dhe bashkëpunimit ndëretnik. Gjithashtu të doja të theksonim edhe atë se në shkollën tuaj keni edhe paralele për nëzënësit me nevojat të veçanta, ashtu? Që nga viti 1975-76, në shkollën fillore Liria ka funksionuar paralelja, asaj kohë e quajtur paralele speciale, për fëmijët me nevoja psikofizike. Ndërsa sot, quhet paralelja me nevoja të posaçme, ku funksionon me një numër të konsiderueshëm, edhe ata si fëmijët e tjerë kanë të drejtën e tyre për të shkolluar dhe të edukuar në mënyrë të barabartë me nxënësit e rregullt. Numri është 22 nxënës, nga mosha flas 6 vjeçare deri në ciklin e lartë 9 vjeçar. Po. Dërkaj, të flasim pak në çështjen e planeve që i keni në agjendë për të ardhmen. Ekziston ndonjë plan konkret? Thash, njeriu ka gjithmonë vizion, a një uthëheqës e ka gjithmonë vizionin. Që të ndërtojmë një shkollë të re, të kemi mësim kabinetik, të kemi hapësira më të mëdhaja mësojtore, të kemi një sallë sportive, ku nxënësit do të shprehin kreativitetin e tyre, ashtu siç e kanë shpreh dikur gjatë periudhës së kaluar kur fola më herët, që në atë kohë, do të thotë në vitet 50, është formuar Shoqëria Kulturo-Artistike Xheladin Zeqiri në shkollën Liria. Do të kisha dashur që nga kjo shkollë të dalin edhe shumë shoqëri të tjera kulturo-artistike, që të begatohet qyteti ynë me kulturë, arsim dhe edukatë. Profesore, dhe në fakt, pasi që jeni profesionist e këti drejtimi, do më intereson të pak të flasim ashtu që e theksua më herët. Do më thonë, nësë qovë se të shurëm një arsim të mirëfillt, duhet që kojmë edhe konform standardeve europiane, ashtu si që kërkon bashkimi europian. Si e vlerësoni arsimin në vendin tonë, zhvillimin e arsimit në vendin tonë? Do më thonë, opinionin tuaj? Arsimi ka pësuar ndryshime. Do thotë, në aspektin pozitiv, janë bërë përpjekje që të përparoj dhe të shkoj. Kemi tani kompjuterizimin e shkollave, mirë po do të kisha thënë që nuk ka arritur në atë nivelin, në atë shkallën që duhet të jetë. Duhet të fokusohemi dhe të japim më shumë rëndësi lëndëve që kanë më shumë perspektivë në të ardhmen, pasi jemi në kohën e teknologjisë shekullit 21, teknologjia dominon gjithkund, po edhe në shkollën tonë. Kisha thënë që arsimi duhet të bëhen ndryshime, të bëhen ndryshime rënjësore, duke filluar nga reduktimi i lëndëve të panevojshme dhe shtimi i atyre lëndëve dhe orëve mësimore që më së shumti kanë nevojë fëmijët. Gjithashtu do të mendimi im është, po ndoshta do të arri, këto fjale do të arrin edhe dikund që të zënë vënd, do të kisha thënë që të bëhet klasifikimi i nxënësve, pasi të gjithë nxënësit nuk mund të jenë të përparuar vetëm në një lënd, apo në një lënd të caktuar, apo një lënd tjetër. Mund të jenë ato gjuhët, apo shkencat. Do thot, ka njerës kompetent që do të kishin dhënë kontributin më të madh për të bërë këto ndryshime, edhe pse janë bërë ndryshime, por duhet edhe më shumë. Po, gjithmonë ka nevojë për më tepër. Gjithmonë. Ashtu. Profesoresh, për para se që falenderojmë për prezencën, çfarë do kishit të shtoni diçka për në fund, në një apel, në një porosi, në një këshill, ndoshta? Sigurisht edhe pas jemi dhe në fillim të vitit të ri shkollor, besoj që doni edhe t'u uroni nxënësve tuaj një fillim vit të mbarë. Njerë do të shfrytëzoj rastin, t'ju uroj të gjithë nxënësve, a sidomos atyre të klasave të para, fillim të mbarë, dhe do t'ju kisha dëshiruar spari shëndet dhe suksese. Dhe të gjithë mësimdhënësve ju dëshiroj suksese me përballjet, sfidat që i presin ata.
Se nxënësit janë ata që presin të marrin diturin nga mësimet e nxënësit. Ashtu. Dhe ne juve ju dëshirojmë punë të mbarë, shëndet mbi gjitha dhe suksese, një vit suksesshëm. Ju faleminderit, gjithashtu edhe unë ju dëshiroj suksese. Faleminderit. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin për ditën e sotme. Vazhdoni dhe me tutje me pas mëngjesit.